țița, țița poșconată, vrea, vrea, vrea. Njështë të vjerë më shumë dhe gjitha shumë, shkatsia është gjithmonë e jonja kur ti qërë mesin tonë. Faleminderit shumë Gili, është shkatsia e emja, Xhiza Show është shtëpia e me s'ka çka mirë se vjen. Mbalsorën e kem kushi. Do të mirë se vjen gjithve. Mbalsorën e kem kushi edhe dje që jemi para kamerave bashkë, po edhe prapa kamerave gati çdo ditë ndje shihemi. Janë të rallë mysafirët e mi këngëtar, janë të rallë këngëtarët që hynë furishëm në skenë që shka hy shoke e Mbalsorë. Me këngën e parë, bëri bum. Me këngën këthehuni, hyri në gjdo shtëpi, në gjdo zemër shqiptarit. Na bërën një hit të pavdekshëm. Tregon atë dy fjalë për këtë këngë, si u barë? Këtë falenderim shkon mas shumë t'i për Ilir Beranin, i cili ka shkrua edhe kompozua këtë këngë. Unë isha totalisht anonim si këngëtar për Kosovën, edhe sa erdha prej Malësijet këtu, erdhi bashkëpunimi i parë me Ilirin edhe deshti Zoti bum me të parën. Çka me thonë për posion, jarëzakonisht i nderuam edhe i lumtun që është ajo këngë si letër njoftimi e imja. S'po flas më shumë. Letër njoftim, hit i madh të cilin është shumë vështirë me të i kalu. Në fillim, kur realizojsha këngë të reja, pak sa u bëjsha nervos si s'po i afrojnë kthehunit. Por me kohë kam kuptua se kthehuni është kthehuni dhe s'është nevoja me ju afruo. Duhet me bëha këngë tjera. Normal, asnjë krye vepër nuk duhet pa tjetër më të i kalu pe artistit. Po Lura, qështë është Leka, Fatmirja, që ka po bëjnë të ditë? Mirjan, Lura e Leka i kanë bëjnë ka një vjetë tash, kanë njësë me u halit ka pak, me u lasdrua po shumë mirë, edhe ne po ndihemi shumë mirë me ta, unë e Fatmirja po meremi me ta maksimalisht, kështë që në kanë knoqë. Ja kanë përmbush ditë. Absolutisht, po për shdo ditë po në knoqë. Nuk e me mujtë me dalë atë qletë me pikafe, qështë ke dalë sa ke qenë pa fmi. Binjakve, apo? Binjakve, absolutisht. Edhe unë jam batash në gjyshe, edhe unë e rrimë bashkë me një pintin tim, kur dalë me pikë kafe, mundi me marrë me mendë që ka duket ajë lokal kërë më janë prezent tri beba. Shpesh dalim, pimë kafe unë së gjyshe, me sori si babë, me komplet familjen, knaqemi bashkë, përveç muzikës, kalojmë shumë momentet mira bashkë. Majësor, na trego edhe njëherë, që se dhe në kanë kështë pas shepë pas tanën, ti përveç këngëve që i ke? Unë kam këngë, apo fletë për këngë të mija, apo në përgjësi këngë të huja, se tash mija. Kisha dash shumë këngë që ka e strada jonë, këngëtarë, kolegë të mi të ndëruam, kanë këngë jashtë zakoni shumë të bukura. Ka këngë shumë të bukura që i ka bëjë Liri, edhe jam gjelos përse s'mi ka dhënë mua. Svoj përmendive shumë janë me dëvërtet. Edhe këngë tu, apo edhe të kolegëve të mi. Absolutisht. A kështë e pequna i një? S'po di, s'po më kujtojnë, po ka me të vërtet ka plot. Që i ka kryoj Liri, s'ka më bukura. Malësorin e kemë kësajde, flasim, rrim, kuvenojmë për gjithë shka, por sonë të kemi kaqë. Do të këndojmë bashkë në fund një refren, Malësorin? Absolutisht, po afrojmë, a kënojmë këthehuni? Po, pa tjetër, kam nga me mirë, me preferume. Këthehuni, thret tuzi, kraja e ulqini, këthehuni, e mos me lini, këthehuni, le dëgjohet kange qiftelisë, këthehuni, bite malësisë. Falemderit, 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 falemderit.